rikthemi. U kam premtuar, u premtoj dhe deri në fund, në 25 prill, gjithmonë panelin e tretë do ta kem me princesha. Do ta kem me princesha sepse kjo politika shqiptare ka nevojë për një frym të rinj, për një frym që kanë guxuar të mos ikin nga Shqipëria, po të kandidojnë në këto zgjedhje të vështira të bëra edhe nga opozita dhe nga pozita, dhe të qëndrojnë këtu të debatojnë në televizione, të dalin në terren, të premtojnë njerëzve, të komunikojnë me njerëzit. Kam në studio Lediana Fratari, kandidate e Partisë Demokratike për Tiranën, është vajza e një miku ton shumë të nderuar, një njeriu të martirizuar nga diktatura komuniste, vajza e zotit Dine Fratari. Mi se merr në studio. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi tim këtu. Kënaqësia është e imja që të kam në studio. Si ty ai duam të gjitha kandidatet neve brezi jon, për arsye sepse më duket sikur Shqipëria do bëhet, sikur ka të ardhmen. Si mendon ti? Të faleminderit. Faktikisht ne me këtë gjë vim në zgjedhje, vim me shpresën e një ndryshimi. Besoj se gjëja më e rëndësishme është që t'i japësh qytetarëve dhe popullit shqiptar shpresë. Baba ka pasur mundësi të të çojë ku duash, të të çonte edhe vizitore në Han, sepse një njeri që ka punuar, ka derdhur djes, ka sakrifikuar, ka përballuar Samir Tahiri, ka përballuar çdo gjë dhe ja ka dalë mbar. Përse ke vendosur të kandidosh në Shqipëri, të jetosh në Shqipëri? Backgroundi im, e kam thënë dhe më herët, është një background politik. Unë kam studiuar praktikisht 7 vjet në Londër për politik të Bashkimit Evropian, jam diplomuar në LSE dhe jam rikthyer në Shqipëri diku te 6 vjet më përpara. Jam rikthyer sepse doja të japja një kontribut për vendin tim. Me të vërtet, kam bërë shkollën e dytë më të mirë në botë për shkenca politike, por gjithmonë unë të ardhmen time e kam parë në Shqipëri. Dhe kjo është pikërisht se që përmendet dhe ju më herët me të drejtë, baba im ka dhënë një kontribut të madh për këtë vend dhe familja e tij po ashtu ose më saktë gjyshërit e mi, dhe unë besoj edhe një detyrim ndoshta personal të timin që dhe unë të jepja një kontribut sado të vogël në Shqipëri, dhe patjetër që kur do të japësh një kontribut për vendin tënd, kontributi fillon me politikën dhe me politikbërjen. Ka një vajzë tjetër, po ta shikosh, është basketbolliste, është sportiste, por në thelb është një universitare e cila konkuron për lëvizjen e re. Mi broma. Si e ka? Lëvizje e re. Lëvizje e re, shumë në rregull. Nuk e thash gabi. Absolutisht. Denisa, edhe ti e kam këtë pyetje për ty. Përse ke vendosur ti e para në Fier, në një qytet ku është Gramosruçi, ku janë uqis? Edhe nga ana tjetër është Engelet Alibej, po me një staf të madh edhe ai, sidomos me një Luan Baci, i cili për hir të së vërtetës është një politikan që e gënmon çdo gjë nga fundi i vet. Shiko, unë kam prekur pak edhe më parë këtë temë dhe nuk dua fare të mate me kopshin zoologjik që është në Fier. Shuaj. Me uqër, me luenër, mendoj që edhe ne jemi të lodhur dhe qytetarët janë të lodhur. Unë nuk kam zgjedhur të jem ai njeriu konformist që të bëj kompromisin. Nuk e kam bërë kompromisin. Nuk do ta bëj kompromisin. Kam zgjedhur që ajo çfarë unë mendoj dhe idealizmat e mia të më shkojnë aty ku dua unë të shkoj. Dhe ku dua unë të shkoj. Politika që ka qenë vitet e fundit, të paktën 30 vitet e fundit, ka qenë politika antinjerëzore. Nuk ka qenë një politikë pro-qytetare. Që do të thotë që ti nuk ke në qendër të vendit qytetarin. Ti po ofron një politikë që ti i ke hequr dinjitetin qytetarit. Dhe gjendemi sot me këto 3 parti të mëdhaja, 3 dhëmborë, them unë, PD, LSI dhe PS, që më kujtojnë pak atë fabulën, nuk e din nëse ke lexuar librin e Gogolit. Po, Gogolin kam lexuar, po kam lexuar totalisht. Që Xhixhikovi dilte dhe blinte shpirtrat e vdekur quhet. Shpirtat e vdekur. Dilte dhe blinte ato shpirtat. Ishte ai, po. Dilte dhe blinte shpirtat e vdekur. Jo, falsifikonte në atë librin e pensioneve, ti vdisje, por ai vazhdonte të merrte pensionin dhe Xhixhikovi u bë i pasur dhe u fry nga këto. Ja, sa mirë. Dhe ajo që më kujton mua, domethënë e gjithë kjo sken tani, më kujton pikërisht Gogolin. Domethënë ti ke disa shqiptarë përballë që i ke shpirtat vdekur, sepse ti ja u ke marrë shpirtin. I mban boderon në shteti. Dhe u merr lek. Ti i ke si Guacka Bosch. Nuk ke disa shqiptarë si Guacka Bosch, që ti i ke marrë dinjitetin, që ti i mban me kërcënime dhe për vendin e punës dhe për bukën e gojës, dhe në fund të ditës do paguash për t'i bler shpirtin.
Ledin, ke një komenti se ti veten takim me njerëz dhe me kështu. Unë do thoja faktikisht që fryma që kam përjetuar, sepse unë në këto zgjedhje vi si kandidate nga shoqatat e përndjekurve politik. Dhe jam me 34 në listën. Kamerat atje? Po. Jam me 34 në listën e Tiranës. Nuk ka rëndësi numri. Jo, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka, ti je aq e re, sa do të konkurosh edhe në 3 gara tjera, pastaj të ndjesh e plotësuar. Faktikisht ajo që unë kërkoj nuk është që të konkurroj në 3 gara tjera, është që kërkoj votën e qytetarëve dhe kërkoj mbështetjen e tyre. Dhe sistemi i rizgjedhor ka dhënë mundësinë që çdo person që është në listë, nëse punon dhe të punojë me vërtet fort, ka mundësi që të bëhet pjesë e kuvendit të Shqipërisë. Dhe ky është qëllimi dhe është edhe premtimi im. Është pa diskutim, është një gjë e vështirë, por me shumë punë, dhe ashtu siç po punojmë çdo ditë me qytetarët, duke dëgjuar problematikat e tyre dhe duke qenë në krah të tyre, unë besoj se ndryshimi vjen, dhe ndryshimi pikërisht vjen së pari nga të rinj të cilët arrin të përcjellin një frymë, një shpresë, të rinj të cilët më përpara nuk kanë qenë ndoshta pjesë e atyre xhaketave të vjetra, të cilat mund të jenë përfolur aq shumë, të rinj të cilët më në fund kanë mundësi që të bëjnë një ndryshim për këtë vend. Jo, absolutisht. Unë vi, siç e thash më herët, nëse del para një socialist, si i thua? Kam dalur, sepse kandidatura ime është nga njësia bashkiake numër 5. Po, njësia më e madhe, me 60.000 votues, është zemra e bllokut, është zembereku i Shqipërisë. Është njësia më e madhe në Shqipëri, janë diku të tashmë 73.000 votues. 73.000, po, dhe është një njësi shumë e madhe ku kryesisht elektorati është i majtë. Dhe ajo çfarë mua më ka ndodhur në të gjitha daljet e mia në terren, tek sipërmarrjet e vogla, është që fryma është një frymë pozitive për ndryshim. Jo më larg se dje, kam takuar disa biznese të vogla, të cilët janë shprehur se më herët në zgjedhjet e kaluara. Nuk dërguan një set fotografish nga takimi. Kanë dhënë një vot për Partinë Socialiste, duke besuar tek politikat që ato i kanë ofruar qytetarëve, dhe tani ndjen të zhgënjur. Ndjen të zhgënjur për sa i përket sistemit të taksave, për sa i përket taksës progresive, e cila rëndon mbi biznesin e vogël, ndjen të zhgënjur për sa i përket taksave të rritura të energjisë elektrike, taksave për siguracionet e punonjësve, nga ulja e konsumit dhe pa diskutim që ulja e konsumit vjen si rrjedhoj e politikave ekonomike të gabuara nga ana e shtetit, dhe po ashtu ndjen dhe të lodhur nga ky sistem i të bërjes politik, i cili nuk ka më një qasje me qytetarët, por është një politik komplet e zhvendosur, e cila le të themi dhe mund ta themi tashmë që punon për interesat e veta të ngushta personale. Dhe në të gjitha këto dalje që kam patur, me sipërmarrjen e vogël, ato janë shprehur se po më herët kanë votuar për Partinë Socialiste, por këtë radhë nuk do jetë ashtu, dhe shumica e tyre, siç është paraqitur nga ana e programit të Partisë Demokratike, do mbështesin forcën e ndryshimit. Nuk do të besuar shumë. Indieri Sabri Godo thoshte një llaf të madh që këta e shikojnë si e ke mendjen ti dhe atë të servirin, atë të thonë. Jo, absolutisht. Sondazhet po ashtu e kanë treguar. Ne në këto sondazhe kemi një 16%, 18% elektorat i pavendosur. Që është ky elektorat që kur ti e pyet, domethënë nga sondazhet që ne kemi zhvilluar, a do shkosh në votime më datë 25 prill, përgjigjja e tyre është po, por nuk shprehen se për cilë parti politike do mbështesin. Një pjesë e mirë e këtë elektorati është dhe administrata. Ne faktikisht nuk mund të presim një përgjigje të drejt për drejt nga ana administratës se kë parti politike do mbështesi. Por tashmë dihet që dhe fryma në administratë është për një vot pro Partisë Demokratike. Dhe po ta vini re, në të gjitha sondazhet që janë vënë, Partia Demokratike ka pasur një rritje me 1 deri në 2% çdo një muaj që janë bërë sondazhet. Ke idenë që fiton Partia Demokratike ose si thotë vajza? Si e shikon fushat? Shiko si e shoh. Unë e shoh dhe të flas me gjuhë të thjeshtë dhe qytetarët ta kuptojnë. Nuk po flas as për shifra, as për taksa, as për një gjë, por mendoj që ata politikanë të cilët e kanë bërë dhe kanë sjellë këtë lloj gjendje, nuk mendojnë që kanë aftësinë ta zhbëjnë këtë gjë që kanë bërë. Nuk e zhbëjnë dot. Pra as Lulzim Basha, as unë mendoj që është si një ndërtesë që ti i ke themelet e kalbura dhe ti vazhdon të hedhësh katë e lartë dhe thua shosa e burr që është. Por vërteta është ajo ndërtesë ka themelet e kalbura aty. Domethënë që ti të mundohesh të ribësh diçka, duhet ta nisësh nga themelet. Dhe që do thotë që themelet janë këta. Domethënë çfarë mund të bëj më shumë? Unë do kisha marrë një durim bami të LSI-së këtu në studio. Mirë po vajti Monika Kryemadhi në Kruj dhe anullova. Bëri mi që serdi se ti më trembe për ligju vajzës. Ka diçka, domethënë. Për shkak se që Beria me sa kanë kuptuar debatet, nuk e ka lejuar le të themi në tonë këto kohë të fundit. Ne provuam një herë me qeverinë e Majt me fillimin e vitit 0.
dhe me ndryshimin e komplet logoje të asaj partie e cila u kthye në një rilindje. Qytetarët shqiptarë provuan se çfarë do të thotë që ta nisësh nga zeroja. Asgjë nuk fillon nga zero dhe asgjë nuk mund të nisi nga zero. Ne e provuam në vitet 90, kur filluam jo nga zero, filluam nga minusi, bazat janë ngritur dhe unë besoj se po të punohet mbi këto baza, qytetarët shqiptarë me të vërtet kanë mundësinë që të sjellin një ndryshim. Dhe ky ndryshim besoj mund të vijë vetëm me anë të programit që Dua dy perceptime nga ty, Ledia. paraqitur. Dua një perceptim anglisht sipas shkollës që ke bërë në Angli, po dua edhe një perceptim kështu bruto të atij që ke ndeshur këto ditë. Patjetër. Perceptimi i parë. Perceptimi që unë do kisha është që patjetër programi që ne kemi paraqitur në këtë zgjedhje është një program i realizueshëm. Mendon se shqiptarët lexojnë programin? Besoj se po, të paktën në njësinë që unë po garoj dhe në Tiranë, besoj se po. Kam pirë kafe me shumë njerëz këto ditë. Nuk po them dhe të u them gjithë, që për program nuk po them dhe të gjithë atyre jam po të fole informuar, me makro por dhe me unë- mikro. Jo, nuk ka të bëjë. Nëse Po ti te një qytetar shkon dhe i paraqet taksën 9%, ti po më thua mua që qytetarët nuk e kuptojnë se çfarë është taksa 9%. Jo, e kuptojnë. Se qytetarët në fund të ditës, ato që janë, kanë një punësim të thjeshtë me një rrogë minimale. Nuk e din se sa pjesë e kësaj rrogës minimale shkon për një taks në shtetin shqiptar dhe pastaj ti po thuaj që këto qytetarë nuk e din dhe nuk bëjnë pyetjen e tyre në fund të ditës se ku shkojnë taksat e tyre, a shkojnë të taksa për investime në infrastrukturë, a shkojnë të taksa për investime në Ledian, ma arsim, në shpjegon mua, shëndetësi e kështu me as radhë. Rama në këto 8 vjet, as koalicioni LSI, PS, nuk kushtoi një buk. Pra realisht shqiptarët, nga mirëqenia e tyre, përkundazi, është në rrudhur mirëqenia, nuk kushtoi një buk. Si shpjegohet që Rama shumë i sigurt që fiton mandatin e tretë? Unë nuk besoj se është i sigurt. Dhe faktikisht të gjë e ka paraqitur dhe me listën e tij. Po të krahasojmë të dyja listat e partive politike, lista që Rama i paraqiti socialistëve, po dhe të gjithë shqiptarëve, për partinë e tij ishte një listë humse. Rama ka Ishte lidhje një me Partinë listë. Socialiste? Po nuk ka lidhje. Ndoshta nuk ka lidhje, ndoshta është Neve shqiptarët na pëlqen që e gjithë partia të jetë personale, të jetë sekt personale. Pa diskutim, po kjo është nuk është një pjesë që mua më takon të analizoj këtë gjë. Këtë analizë mund ta bëjmë vetë socialistët për partinë e tyre dhe për kryetarin e partisë së tyre. Por unë nisem që nga lista që e paraqiti. Lista e tij ishte një listë humse. Po ashtu nisem dhe nga premtimet që Rama ka bërë, siç e keni dëgjuar ju në media. Jemi në 2021. Nuk mund t'i premtohet më shqiptarëve drita dhe ujë. Janë premtime qesharake, ashtu siç ishin premtimet për një shëndetësi falas, e cila ne e pam me situatën e pandemisë, që vetëm shëndetësi falas Shqipëria nuk kishte, sepse të gjithë ne jemi detyruar që të pagojmë nga xhepi jon. Po mos harroni e pam me ato 300.000 vende shqiptarët jemi të tillë, themi që Barhaun vetëm të shkoj mirë Erisa Spirapali me Edi Rama. Është thënë faktikisht kjo gjë dhe është më të vërtetë është një dramë e madhe, domethënë që e prek në vazhdohet realitet? Jo, faktikisht jo. Jo, sepse qytetarët janë shumë të zhgënjur. Siç e thash dhe më herët, Rama premtoi 300.000 vende pune. Këto 300.000 vende pune nuk u hapën, të paktën në Shqipëri, por këto 300.000 persona u larguan nga shteti shqiptar. Dhe nga një sondazh i fundit që ka dalur, 95% e të rinjve, të cilët janë diplomuar jashtë, si puna ime, nuk vendosen të kthehen në Shqipëri. Do të thotë që unë jam pjesë e atij një 5% që është rikthyer në vendin e tij. Të gjithë të njerëz të mirë arsimuar kanë vendosur që mos të rikthehen në Shqipëri, sepse nuk gjejnë dot një vend pune, nuk gjejnë dot një mundësi për dhënë një kontribut, sepse në Shqipëri mungon sistemi i meritokracisë dhe vendosen që të punojnë në një vend të huaj dhe të japin një kontribut për atë vend i cili në fund të ditës nuk është vendi i tyre. Denis, komenti jot për gjitha këto. Ma shiko realitetin kështu ose... Unë do të them atë që përfaqësoj. Do më thënë jemi një parti e re dhe nuk... Jo, pse të mos flasin, dija tha, ai analisti, ky profesor Bear Gjoka, tha një gjë të madhe. Ne të gjitha flasim, tha, për partit, vdesim, se kemi lindur që në 8/41. Dhe nuk flasim për atë që është krijuar partia, për njerëzit, për hallet e tyre, për votuesin, për këto. Këtë do të thoja. Do të thoja që ne jemi një parti e re dhe unë jam me idesë që nëse një ide i ka ardhur koha, ajo do bëhet. Dhe mendoj që shqiptarët janë të lodhur sot, kanë 30 vjet që janë të lodhur, që nuk gjejnë veten në asnjë lloj institucioni, nuk përfaqësohen dot me institucionet përkatëse, as me persona që i drejtojnë ato institucione. Mendoj që padyshim duhet diçka e re. Po, ja Denis, po ta shtoj ndryshe problemin. Kishte më të ri se Ilir Meta e bën kryeministër. Kishte më të ri se Pandeli Majko, as 29 vjeç me pa mbushur 30 vjeç e bën kryeministër. Don vim tek këta të tjerët. Kishte më të re se Erisa Spirapali.
E di çfarë do të them? Nuk besoj që kishte më të re se ajo. Atëherë, ku qëndron e Ja të keqa? them, Ku është e maisur plaga? Fatkeqësia më e madhe është që e kaluara ndëshkon edhe të tashmen tani. Në mënyra se si ka ndodhur gjërat në të kaluarën, normalisht na ndëshkojnë edhe ne tani. Dhe qytetarët kanë të drejtë. Kur ata bëjnë pyetjen dhe thonë që pse juve nuk do jeni si ata? Sepse ne jemi mësuar që këtu kemi politikanë që ndrojnë bindjet e tyre politike, siç ndrojnë xhaketën luksoze që veshin në mëngjes. Domethënë, nga njëra anë kalojnë sa nga PS-ja, pastaj 4 vjeçarin tjetër kalojnë nga PD-ja. Jo, mos jemi pak pragmatist dhe realist. Edhe në Amerikë, shikoj historinë, ke 266 kongresmen demokratë që kanë kaluar dhe në momente decisive. Dhe në kohën e Obamës, ndihmuan Obamën për të votuar ligjin e shëndetësisë, kemi dhe një 300 republikanë që kanë kaluar në favor të atyre. Politika është pragmatiste. Të kuptoj, po më thuaj në cilën nga këto politika ka qenë qytetari në qendër. Po, këtë pyetje të bëra. Mas jaro ti e nderuar ekonomiste, e nderuar pedagoge, e nderuar kandidate. Se unë jam qytetari, dua të dëgjoj ty, dua që unë nesër për Ledianën e për ty të vit votoj. Dua të dëgjoj juve, çfarë më thoni juve? Unë s'mund të vi dot me premtime të mëdha dhe të them që unë po vi këtu do të bëj namin, se s'mund ta them dot këtë, sepse partia ime nuk ka fuqinë të thotë nuk është parti e madhe, por unë dua të them që qytetari në datën 25 ka të drejtë dhe ka detyrimin moral që në atë kuti mos të hedhë atë 100 euroshin që i është dhënë. Në atë kuti të hedhë të ardhmen e fëmijëve tyre. Po si denoncuat juve ato 100 euro, në atë kuti se duhet të dish që 20% e shqiptarëve presin o brenda të qendrës votimit, o në sheshin para, se kush do t'i çojë 50.000 lekë ose 100 euro që të vetë votoj brenda. Zoti Bejdo, unë mendoj që jam shumë e lumtur që ka të rinj që po i afrojnë politikës, se sido që tjetë pavarësisht karrierës politike që kanë... Lista e PD-s 50% janë në moshën 30. Po, të lutem, pavarësisht karrierës politike që kanë të vjetrit, vizioni që ka i riu për vendin e tij ndryshon. Nëse quajmë dhe Najadën dhe atë Bozgon, çka ka ajo 30 vjeçe, Shqipëria në ata janë të targetuar për të kapur një pjesë tjetër të pensionistëve. 600.000 pensionistët, zonja Najada edhe zonja Bozo i prekin shumë mirë dhe i kapin shumë mirë këtë pjesë. Pra është një strategji. Ja të thoja këtë që dua të flas thjesht dhe që qytetarët më kuptojnë, secili nga ne, Lediana, që është sot, kemi detyrimin moral që të bëjmë një politikë të paktën prinderuese. Unë jam prind, kam një djalë. Kam detyrim moral të sjell një politikë prinderuese. Shumë bukur. Kam detyrimin moral që djalit tim t'i them që ti nesër duhet të jesh një individ i mirë. Pavarësisht se në Shqipëri individi i mirë, individi i zgjuar bullizohet. Unë nuk dua që fëmijës tim t'i trashëgoj. Na bëj një 2-3 Luçi se na harruat. Nuk do doja kurrë që djalit tim t'i trashëgoj këtë lloj atheu. Atheun atij që manovron, atheun atij që kap çat kapësh, të futemi çik këtu te kjo partia se këtu kapet në një gjë e mirë. Nuk dua t'i trashëgoj këtë lloj atheu, dua t'i trashëgoj atheun e meritokracisë, që ti që e meriton, bëje. Të dhëm ky fakt që ende neve sinkonë në verit që shtëpinë na jepte partia, shkollën na jepte partia, bursën partia. Sot kemi këtë ide. Kam parë shumë vajza në Tiranë që vrapojnë mbas deputetëve të Partisë Socialiste, vajza, të cilat mua më gjajnë si na fije, për hir të vërtetës. Ato s'kan asnjë ndryshim, nga koncepti, nga veshja, edhe dy bekun si na fije. Dhe më thot ajo, thot unë jam në punë, thot se kam ndjekur 4 fushata Vasili Kajysi. Të dhëm kjo gjë. Mua më dhëmbe dhe duhet të them çfarë unë nuk do t'i fal kurrë politikanëve të këtij vendi. Nuk po flas si kandidate e një partie, po flas si qytetare e këtij vendi, po flas si e re e këtij vendi. Nuk do t'i fal kurrë që këta politikanë po mundojnë të deformojnë karakteret e të rinjve shqiptar. Ledian, komentirot. Jam dakord me këtë pjesë, por ajo çfarë unë kam vënë re në të gjitha daljet është që rinia të paktën nuk manipulohet dot kollaj. Vota e rinisë është vota më e vështirë për të marrë. Kemi dy palë rini. Kemi një rini e cila është indiferente dhe absolute, të cilën unë i shikoj në Facebook që ato thonë që nuk merren politikë, nuk shkoj politikë, na dërgon në një lule thonë ose në një trëndafil dhe faleminderit. Kemi dhe një pjesë të rinie e cila është aq e angazhuar në politikë sa rinia ishte ajo e cila bëri protestat e tanishme për reformën në arsim. Qartë.
ishte ajo rini e cila u mblodh në shesh dhe i detyroi një qeveri të tërë që të ndaleshte dhe me vërtet të dëgjonte zërin e tyre, pavarësisht se zëri dhe kërkesat e tyre nuk u morën parasysh. Unë me këtë rini i kam patur takimet e vazhdueshme dhe do vazhdoj t'i kem. Rinia është ajo që përcjell frymën, rinia është ajo që do sjellë ndryshimin me datën 25 Më thua që ti votat i kërkon tek të rinjt. Patjetër që po. Votat, pavarësisht se kandidatura ime është nga të përndjekur politik, unë nuk vi vetëm si një person të cilin nominimin e mori nga ky shtresë, por po ashtu kërkoj dhe votat të rinjve, sepse janë një Kini në personat krye të moralizotit, unë sot se bëra dhe një qeveri të Partisë Demokratike, nuk e di ama mirë aton apo jo, po ta lexoj. Se pa lexoj edhe për këtë, një qeveria ije. Lulzim Basha kryeministër, Monika Kryemadhi zëvendës kryeministër dhe ministri i jashtme, Gazmend Bardhi ministri i drejtësisë, Tomara Alizoti ministri i brendshëm, Petit Vasili ministri i drejtësisë, Jorita Tabaku ministri e financave, Edmond Spau ministri i ekonomisë, Agron Duka ministri i bujqësisë, Fatmir Mehdi ministri i mjedisit, Kleta Gjosa ministri i integrimit, Flamur Hoxha është i Kuksit, ministri i mbrojtjes, Flutura Açka ministri i kulturës, Mark Marku ministri i arsimit dhe Ferdinand Xhaferi ministri i turizmit. I kam ndan është një kabinet që mund të japi shpresë për Unë besoj se çdo person që është në atë listë ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në fushat e tij ose të saj të ekspertizës, është një person i cili është ekspert dhe pa diskutim që lista që është paraqitur nga Partia Demokratike jo vetëm për qarkun e Tiranës, por për të gjithë qarqet në Shqipëri, është një listë fituese, si dhe nga emrat që ju përmendët. Po ta shikosh në Angli dhe Dian kur sa vin partitë, laburistët apo konservatorët, paraqitin edhe kabinetin e tyre. Patjetër, po. Mos kemi një qarje midis LSI-së dhe PD-s, sepse nisur dhe nga mitingu, nisur edhe nga një qeverie që nuk paraqitet, se publikohet qeveria, se në fundit Bideni, po ta shikohet të gjithë kabinetin e tij deri tek ambasadorët e rëndësishëm, se ata kanë një rregull që ambasadori Francës, ambasadori Amerikës në Angli, në Japoni, është një pjesë e kabinetit. Patjetër, por kjo praktik ndryshon nga një vend në tjetër. Në Shqipëri nuk ka qenë ndonjëherë praktik të paktën në politikbërjen shqiptare që të publikoheshin më herët se cilët do jenë ministrat ose kabineti le të themi i kryeministrit të ardhshëm. Keni nga 1 minutë tani për të thënë se përse duhet votojmë ty, Denis. Shiko, unë e kam thënë edhe ndalje tjera, nevoja për pasur diçka të re. E kam thënë padyshim. Nevoja për pasur shpresë, thotë. Sigurisht për pasur shpresë. Shiko, politika ka krijuar një lloj qytetari. Mano, ju të rinjhiqin në ojtull, kësa në tesës vjetër. Më thuaj, unë s'jam fare tesës vjetër. Unë të thash që unë kam një natë brëndshëm që nuk jam falë tyre politikanëve, të thash. Shkurt, që s'kemi kohë. Ajo çfarë dua të them unë është që boll krijuat qytetar që janë si Guacka Bosch. Boll vrat ëndrat, boll vrat shpresat, boll përzurët të rinj jashtë nga Shqipëria, se keni po krijohet një atë ku atë dheu të përzë. Dhe vërteta është nuk po të përzë atë dheu, po të përzën ta politikanë që... Po qartë. Atje ke kamerë, një mesazh për të gjithë ata që votojnë Lediana Fratari? Unë vi si kandidate e Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës dhe vi në këtë listë për të sjellë një ndryshim, për të sjellë një risi, për të sjellë një mënyrë politikbërje e cila është ndryshe. Unë kam qenë një person që më herët nuk kam qenë e përfshirë në politik dhe vi për të dhënë një kontribut. Dhe mbi të gjitha parimet bazë në të cilat unë mbështetem janë një sistem meritokracie. Këtë sistem meritokracia ashtu siç unë mund ta kem ngritur, në sipërmarrjen që kam, ashtu do ngrej dhe zërin tim që ta ngrej në institucionet në të cilët nesër do punoj, në partinë politike në të cilën unë përfaqësoj dhe patjetër po, nesër nga Kuvendi i Shqipërisë do ta ngrej që andej. Dhe unë, duke qenë se kërkoj po ashtu dhe votën e qytetarëve, do jem zëri i tyre në Kuvendin e Shqipërisë. Nuk besoj në as edhe një moment që në qoftë se unë do kem mbështetjen e tyre me votë, unë nuk do arrit të përgjigjem kërkesave të tyre, sepse unë po kërkoj që të garoj me shumë punë dhe me shumë vullnet në këtë forcë politike për që nesër zëri i tyre dhe për të përfaqësuar ato kërkesat e tyre dhe problematikat e tyre. Dhe vi patjetër si një ere, si një person i cili po do të përcjellë shpresë tek elektorati, jo vetëm tek shtresat që unë përfaqësoj, por dhe të rinj, se besoj se të rinjt sot janë ato që do bëjnë ndryshimin nesër dhe janë ato të cilën do të rikthejnë atë shpresën e humbur në këto 8 vjet të Shqipërisë. Të falenderoj. Të falenderoj që të kisha në studio, do vi dhe herë të tjera. Pra arsye sepse unë jam edhe gjyq edhe kur më the për atë fëmijën, e shikoj vetë se çfarë u lëm fëmijëve këtu. Të falenderoj që të kisha në studio dhe të uroj me gjithë zemër suksese. Të nderoj televizikues, të falenderoj unë Lajthiza, Ajri Elez, që më mbështet për të bërë këtë emision,
me këto vajza kaq të bukura, të cilat kanë guxuar, janë futur politike, kanë mposhtur bullizmin e Ramës, do ta mposhtin. Ky emision përsëritet në orën 24, përsëritet nesër në orën 14:30. Faleminderit për vëmendjen. Kaq interesant sa që bëm sot, por herën tjetër i veshur me kostum, se Luçi ka të drejtë. Jo i veshur me me pantallona të ndryshme me një xhaketë tjetër. Do ta ndryshojmë lukun, e nderuar regji. Faleminderit për vëmendjen, falenderoj regjin me në krye Luçin dhe kameramanët të cilët ma mundësuan, ma bën kaq interesante. Falenderoj Kevini që ka bërë këtë studio kaq interaktive sa neve ndjemi shumë komod dhe të lirshëm. Mirupafshim në puntatën tjetër.